Në qytetin e Shkodrës u përcollën pas ditën e të dielës dy vëllezrit Bilali që u ekzekutuan një ditë më parë. Shkodra ishte e blinduar nga forcat e policisë për varrimin e dy vëllezërve, pasi në ceremoninë mortore mori pjesë edhe Asmer Bilali, djali dhe nipi i viktimave, i cili është në paraburgim si një prej antarëve të grupit Bajri. Gjyshi i tij Fahrive Juka u shpreh për mediat se shteti duhet të gjejë autorët. Pothuajse është shuar një familje, thot ai. Dhe institucionet duhet të bëjnë detyrën e tyre. Këta janë djali që do t'i ndjek shteti dhe shteti do të marrë masa për ata që e kanë kry këtë akt të shëmtum. I kërkojmë që mundësisht në qovë se ashtë e mujtën me alon dy dit të shpia Asmer Bilalin si mas regullave e ligjeve të shtetit edhe presin edhe qesin njëzit sepse nga kja shpi kanë dalë dy kufoma. Ndërkohë në lidhje me ngjarjen, detajet të reja zbulohen nga policia pasi ka përfunduar ekspertiza ligjore dhe janë mbledhur provat mjaftueshme në vendngjarje. Pranë trupit të viktimës Astrid Bilali, u gjet një pistolet me të cilën dyshohet se i ndjeri është kundër përgjigjur ndaj atentatorve. Sipas policisë, makina tip Benz që përdoren ekzekutorët ishte shpallur e vjedhur që nga 2018 dhe ishte me targa falso. Në automjetin e djegur u gjet edhe arma automatike me të cilën u krye vrasja. Policia tha se deri më tani ka shoqëruar më shumë se 20 persona, të cilët janë marrë në pyetje për zbardhjen e ngjarjes, por ende nuk ka asnjë autor. Në anën tjetër, qytetarët e Shkodrës po kalojnë ditë jo të qeta pas tre vrasjeve të fundit mafioze në qytet. Për ngjarjen e së shtunës banorët shprehen se rendi dhe siguria mungon prej kohësh. Mendoj se një vlerësim më serioz do të bëhet nga qeveria, nga bashkia. Ajo është produkt i një shoqërie të pastabilizuar. Ku ndjen forca e ligjit? Kërkund, as Shkodër as kërkund. Për që mundin forca e ligjit, pa mundin forca e ligjit, pëse se janë vranë kohë të në verit. Arqipeshkvi i Dioqezës Shkodër Pult, Angelo Masafra, komentoi ngjarjet e rënda, vrasjen e Ferdinand Polis pak ditë më parë dhe të dy vëllezërve Bilali. Gjatë një meshe në katedralen Shën Shtjefni, ai u shpreh se fëmijët e sotëm nuk dinë të kërkojnë falje dhe të kuptojnë gabimet e tyre, duke sjellë më pas veprime që i çojnë drejt sjelljeve negative, si droga apo krimet. Arqipeshkvi bëri thirrje që të rinjtë të kuptojnë gabimet e tyre, sepse në momentin kur kupton gabimin, aty nis shpëtimi për gjithë secilin.